Një biznesmen i ardhur nga Holanda, jo vetëm për të investuar, por edhe për t'ju futur politikës në vendlindjen e tij. Agim Bahtiri tash e 8 vite po qëndron i palikundur politikisht në krye të Mitrovicës së Jugut. Ndonse fitoi 2 mandate me AKR-n e Bexhet Pacollit, megjithatë Bahtiri do rrugën me AKR-n dhe tash është një përkrahës i flakt i lëvizjes vetëvendose. Por kjo dashni për Kurtin nuk dihet nëse do të kurorzohet me kandidimin e tij nga partia e Kurtit edhe për një mandat të tretë në krye të Mitrovicës, që mbahen në këtë vjeshtë. Problemet me Serbinë dhe të lashet në Mitrovicën e Veriut janë dy temat që padyshim nuk mund t'ju shmangën Agim Bahtiri, dhe i cili shpreson se ato do të marrin fund një herë për gjithmonë me një marrëveshje finale gjatë qeverisjes së Albin Kurtit. Mitrovica vazhdon të jetë e ndarë, e Shakira nuk erdhi për të formuar në bashkimin e qytetit sikur premtonte Bahtiri. Kjo edhe mund të ndodhë. Gjasat që Agim Bahtiri të fitoj edhe një mandat për drejtuar Mitrovicën e Jugut janë të mëdha. Për këto tema, qeverisjen e kryeministit Albin Kurti, marrëveshjen me Serbinë, reciprocitetin, pagesën e faturave të energjisë për serbët në veri, vaksinat, zgjedhjet legale, kujt i frikohet e kujt jo, dhe mund të fitoj Agim Bahtiri, sa komuna të fitoj vetëvendosja, Agim Bahtiri flet sonte ekskluzivisht në Blic Interview. Ju lutemi, shikojeni. Është tepër interesante. Agim Bahtiri, kryetari i Mitrovicës, për mua nuk ka jo geverit Mitrovicës, është që e thëmë kryetari i Mitrovicës, vishë një Mitrovicë. Faleminderit që jeni në Blic Interview. Faleminderit edhe për juve që këne gjithë kohë marë në Mitrovicë. Është knaci shumë marë të dhe do të flasim për qështë të sa ndërlidhen, për qështë e qëndore, por të sa ndërlidhen Mitrovicën në pjesën e parë, në dytën do shkojmë pak për zë lokali, ku jeni edhe kandidat për kryetarë. Ja nisim me këtë pike në parë. Në kohë të gjatë, Zoti Kurti ka thonë, bëjt jo negociata vetë vendosje. Pastaj, dulli dhe tha, nuk shkojmë në dialog me Serbinë dhe mbajti gjatë pa kërku fali Serbia e pa u gjetë qështjet e pa gjetërë. Tash duke se i ka harru gjitha këto dhe po shkon në Bruxelles në dialog pa asë gjonën nga këto dy kushte. Qka po ndodhë me këtë transformim? Unë më ndaj se pike a parë që duhet të jetë për Zotin Kurti, po edhe për gjithë shqiptarët duhet që të jetë uniteti i përbashkët të gjithë përfaqësuesve politikë, dhe të ulemi të bisedojmë, të koordinohemi dhe të bëjmë një platformë përbashkët se për çka duhet me biseduar në Bruxelles dhe të kemi një parim të përbashkët që të fillohet këto dhe të mbaron këto. Unë mendoj se uniteti duhet të jetë për arsye se është tepër e rëndësishme që të bëjmë platformën për arsye se ju e dini se në këtë proces hinë edhe bashkimi evropianë dhe amerikanët dhe presionet ndërkombëtare i ki vështirë të i përballosh. Për arsye se e di kam qenë në 2015 dhe e di si shkon procesi. Unë mendoj se nëse niset një proces i ri, i mbarë, me program dhe me pikë se çka duhet me bisedue, dhe aja pikë të shqirtohet mas pari në Kosovë dhe të shkohet me një gjutë përbashkët duke e barë të gjithat të përbashta në të mirë të gjithë qytetarve, kishte me qenë jashtë zakonisht mirë. E dje se... Zoti Bahtiri bëje nuk përthot që pjanisim një proces të ri për i zerës, përthot për vazhdojmë dialogu duhet vazhdojmë. Dhe ju vetë vendosje, ku e një dhe ju tërkohën këni thonë që ketaj proces që u bë në këto vitit e shkuara ka qenë ka bim. Këto dhe është të thamë, është shumë probleme në qofë se ne vazhdojmë ati ku ku mbetë. Për arsysë se taj nuk folëm për kornizat e të negocimit në tokë, po njësëm në plafon. Dhe ja, na japë shumë pak të drejtë që të e këthejmë procesin prej zeros, dhe ju e dini se negociatat kanë fillu për 2013 e se këndej, jënë biseduar, disa jënë miratuar, nuk jënë realizuar, dhe gjitha ato jënë që të shtinë në një proces në humer të cilët e ki vështirë me dalë. Po në qofë se shkuatë me një proces në fillim starë, dhe zisë... Apo hynë qeveria Kosovës e një humer të rej?
Në çfarë hyn në projektin, fillon projekti aty ku mbetur, është shumë vështirë të gjesh mekanizëm për të e ndryshuar diçka në ato të cilët e kanë marrë në rrugë, e cila është për mi 10 vjeçare, edhe cila është vështirë ta e të tulesh edhe të ilustrojsh se cilën për tyre edhe të korrigjosh se cilën për tyre, për arsye se Bashkimi Evropian nuk ka mundësi që të ketë një fillim të mbarë, por ajo ta dëshirojnë që të fillon aty ku mbet. Dhe nëse fillon aty ku mbet, është shumë vështirë me argumentuar që ato të cilat nuk i dëshiron as kurti, as një shqiptar në Kosovë, e ka shumë vështirë të paraqet para ndërkombëtarëve të merr për krajë. Dhe e përmendet në farë forme presionin ndërkombëtar që ka të bëjë edhe me dialogun edhe me faktin që zoti Kurti në një farë forme e lehtë kuptohet që për shkak të këtij presioni ndërkombëtar edhe do t'i hjek ato kushtet. Por presioni ndërkombëtar a ne ja hjeku nga agjenda Kurtit dhe qeverisë së tij edhe reciprocitetin. E dim që vetëvendosja e ka pas bazament të programit të saj politik e reciprocitetin me Serbinë. Tash po thonë, na duhet ku, e ndoshta se bojmë heq. Çka po ndodh kështu me vetëvendosjen, çka janë këto ndryshime të qendrimit të qeverisë Kurtit? Të cilë shpjegimi? Reciprociteti është një gjë që është shumë parimore, për arsye se e bën me kushtet të barabarta të fëqinsinë së mirë, dhe kjo, unë mendoj se o ka në rrugës që të fillohet me të tillë, por ta e të presionin ndërkombëtar ta pamunësar. Zoti Kurti na pa thonë shkurt që mena javët e para që visi të avendos të recipositin. Unë e kuptoj dëshirën e Zotit Kurti, e kuptoj edhe dëshirën e shumë të tijave, por problemi është që nuk mund është me bëhet gjithë shka që ka ju dëshirani. Dëshira tina është e tijelë, si që dhe në ju edhe ju mirë, por problemet janë të tjera të natyrave tjera të cilat e në nuk mundëm me fut në një proces blokade krejtë proceset ndërkombëtare që është lidhën me Kosovën. Shë që një duhet me gjithë një model, kurse në parim, unë e përkraj, për arsye se është e drejtë e si cilit shtetë që të ketë një barazit të përbashkët e cila mundët të ketë me reciprocitet të përbashkët të cilët me të vërtetë. Zoti Kurti këto deklarata i bëri në shkurt, kur të faktu e dinte që do të fitonte zgjedhje, e dinte që do të jetë kryeministër, mos ta rikujtojmë që qeveria ka luajtur në një farë forme Kurtin e ra për shkak të mos pajtimeve me LDK-n për reciprocitetin. A mund tingëlloj tash kjo si një farë thyrje, një farë premtimi para elektoratit, sepse zoti Kurti nuk është, domethënë, një qytetar i thjeshtë që ka dëshirë, ai ishte kandidat për kryeministër. Unë mendoj se në parim, duke e parë për shembull edhe shtetet e tjera evropiane që kanë një traditë shumë më të madhe shtetërore se ne, ato ishte duhet me përkrah. Por ndikimi i madh i Serbisë te bashkia ndërkombëtare është vështirë të vush në rand të ditës ato të cilat janë parimore. Unë mendoj se reciprociteti është parimor për secilin shtet. Dhe si të tillë ai e ka thonë dhe sigurisht të shohëm edhe si duhet të realizon, por është që saksisht duhet të jetë një gjë e tillë për arsye se është në parim të një demokracie dhe një barazie të shteteve të ndërsilura. Po thoni se mundet për shkak bashkisë ndërkombëtare në këtë moment me bazë? Unë nuk e di se është i përgatitur në bazën atyre të cilat duhet të realizon. Unë mendoj se janë të bëni në program të përbashkët dhe si ju e keni parë edhe Zoti Kurti që ka ftuar gjithë përfaqësues të politik duke i ndigjuar ata. Edhe po mendoj se duhet me bërë një veprim të përbashkët për arsye se kjo Kosovë është të gjithë neve dhe ai që ka një huri në këtë drejtim mund me dhonë kontributin e vetë në lëmbi të ndryshme dhe po mendoj se është duke bërë një punë e mirë, një fillim e mirë i cili do të përfundon me njohjen e
e Republikës Kosovës nga Serbia. Zoti Bahtiri, nëse I lidhim në zinxhir këto gjëra, tash unë e kuptoj real politikën natyrisht, duke qenë dhe në kuadrin e real politikës mund të jenë të mirëkuptueshme këto veprime. Ajo që e bën atë distancën është në bazë të premtimeve popullore dhe real politikës, dhe që një kryeministër, një kandidat potencial për kryeministër, në fakt nuk ka pas nevojë të bëjë premtime të cilat është fshirë mbi bahen. Po ti shkojmë në zinxhir. Domethënë, jo dialog me Serbinë, jo dialog pa kushte, dhe futja në dialog me pa kushte. Reciprocitet dhe nuk e vendos reciprocitetin. Pastaj dhe disa pika tjera. A janë këto, dialogu është prioriteti 7 dhe po e shohim që po bëhet prioritet shumë më I lartë. A janë gjithë këto shenjat të një gatishmërie të për një herë të Zotit Kurti, a shihni këto si shenjat më gatishmërie për një herë të Zotit Kurtit, jo vetëm që të hyjnë në dialog, por është të përfundojnë në shtani marrëveshje me Serbinë. Unë përmendoj se duke njohur Albin Kurti me qëndrimin dhe vizionin e tij, nuk ka letë të përfundon këto negociata, të cilat do të jenë këto biseda, të cilat do të jenë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe Amerikanëve. Ka më shku një periudhë bukur e gjatë, të cilat unë mendoj që Zoti Kurti do të jetë shumë I përgatitur për secilën pikë që do të diskutohet. Ju e dini shumë mirë që më parë asë nuk u përcaktuar pika për çka do të bisedohet dhe në shkuën bisedime dhe kanë filluar bisedime pa asë një argument që këta me pasë në formën e shkruarjes për t'ju përgjegjë Beogradit. Unë mendoj se ai ashtu nuk shkon, ai e bën një përgatitje për cilën temë kanë me diskutuar, në bazë asaj teme do të bëhet përgatitja për argumentet të mjaftueshme që ka Kosova për të përballur edhe me dialogun, I cili unë nuk e besoj që bashkia ndërkombëtare do të dalë me një qëndrim jashtë kornizave të barazisë së latë ka në shtetet e tyre. Dialogu do të fillojë atje. Dhe I kemi pa dy paper që kanë qarkulluar, të cilat nuk janë kurfarisi, janë kuptimin që janë temat të cilat i keni njohur edhe ju zoti Bahtiri, po ne si jemi marrë me këtu. Njëri është ajo shkëmbimi territoreve, tjetra është ajo asociacionit të komunave serbe që ishte një autonomi realisht serbe. Të dy plane, se cila më e keqe se e tjera, tash vigjet se cilës për jep keqe më të madhe. A duhet pranoj qeveria Kosovës që këto tema të futen në tavolinë të bisedimeve sërish? Unë nuk e besoj se do të jenë në tavolinën e bisedimeve për arsye se këto në parem janë kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ne dimë se kemi një shtet të pranuar prej 115 shteteve dhe I ka kufijt të përcaktuar ku sot dërujnë edhe kufitarët tonë, po edhe këfori Policia Kosovës e Uleksi, dhe taj të biseduat për kufej është e papranushme, për asu se de facto dhe juro del prej... Së po flasim vetë për kufi, po flasim edhe për kufit e brashëm, ta themi kështu, për pushtetin e tretë që është autonomia speciale. Taj njësëm atë edhe, po fëndohem e këtë pjesën këndena, unë e mendaj se me planet I sarit, të cilën e kanë përcaktuar dhe në basë planet atisaj të shpallat përvarsia Kosovës në 2008. Dhe unë përmendaj se një pjesë jo autonome, por një pjesë konsultimi të kryetarëve të komunave se një asocian pandikim ekzekutiv, mund të ndodhë, si kur që kemi edhe në Kosovë, por ne mundëm vetëm të japëm me sugjerime po vendimet I bjën qeveria Kosovës. Dhe si të tilë, ne përmbujtë ata me pasë edhe një ditë përbashkët për t'ju drejtuar qeverisë Kosovës për miratim, nuk isha kon në atë pjesë I nguruar për këtë, por me pjesë ekzekutive, se që ata pretendojnë, unë e mendoj se kur në tavolinën e Albin Kurtit nuk do t'jetaj. Por duke njoftë Albinin jashtëzakonisht mirë, këto dy tema nuk kanë menduar dhe asë njona. Për arsye se nuk ndodhen asë shtetet e tjera. Unë e mendoj se pakicat në Kosovë kanë të drejtat më të mëdhajat në këtë botën. Ska shtetë botë. Albin Kurti, nëse do të ketë presionin ndërkombëtar,
për të nënshkruar qoftë asociacionin, qoftë shkëmbimin e territorit, do të jep të dërheqje para se të bënte këto? Unë mendoj se Albin Kurti do të mundohet maksimalisht që t'ja u dëshmon se është e pa drejta e që kërkohet, por nuk e besoj kurë që Albin Kurti do të nënshkruan në autonomi për sërbet, apo në një ndarit kufirit me sërbet dhe shqiptarve. Tash kritikët mund thonë. Nuk e besoj asnjëherë. Kritikët mund thonë që kam besuar që Albin Kurti nuk do të shkojë fare në dialog me Serbinë para se me kërku falje Serbia, se i kështë të thonë. Kritikët mund thonë po ashtu që Albin Kurti nuk do të duhet të shkonte në dialog, nuk do të lente pa vendosur reciprocitetin dhe gjithë gjërat të cekan. A kiti na i dosë frike që Zoti Kurti mund të ndryshojë në politikë atë shumë sa që pastaj edhe në këto çështje të bëj kompromise? Unë mendoj dhe kam bindje të thellë. Se dyqysh ky kompromis i thonë i pari është vështirë me bë. Unë mendoj se duke njoft tash mirë, sidomos për situatën e veri, kur kom bashkëpunuar për 2014-s me ta, edhe pse s'u kanë në partinë tina, e njoh qëndrimin e tina, e njoh aftësinë dhe vizionin e tina, dhe unë nuk e besoj kurrë që ai hen në ato ujra sa të ka vështirë të me dalë. Unë mendoj se në parim do të jenë biseda sikur se cili qytetar i pakicave në shtetet të tjera të ndryshme të botës mund të kenë edhe sërbet këto. Dhe duke se Serbia po kërkon më shumë. Aty është e keqja. E Serbia mund me kërku çdo herë më shumë, por e ka të padrejtë dhe bashkia ndërkombëtare nuk duhet me bë presion mbi ne, po duhet me bë mbi Serbinë, për arsye se në vendin e tyre nuk e kanë të drejtat pakicës sa e kanë Kosovë. Dhe kjo është një parim i cili duhet më njëkë zdo herë nga vetë vetja. Se cili diplomat që vjen nga një shtetë europian, letë shqyqon se i kanë pakicat e tyre në shtetin e tyre dhe letë ja presion të kë ajë cilët duhet më njëkë këtu parime. Jo për shambull të këne, kur na e din shumë mirë, për shambull, i kemi të kushzuar, i kemi 11 komuna sërbe të cilat i kemi ndërtuar, pa qenura, i kemi 10 deputet për listën sërbe në parlamentin e Kosovës, i kemi vendime që do të merë për ndrime kushtetuse, pa pëlqimin edhe të pakicave me 2/3 nuk mundu me ba asnjë ndrim, dhe kjo nuk e dije që ka dikon një shtetë në botë që pakicat e kanë këtë drejtë. Ne i dim gjitha ato. Po, për në përdinë, po për këto duhet me ju ka të reguar dhe atyre që negociojnë, dhe ata nuk mundën me ba, nuk mundën me si mundët ata të më thojnë për shamëll që nënshkruje një gjithë që la nuk e ka në shtetën e vetë dhe nuk e në parimet evropiane. Zoti Bahtiri, kemi pas darkën në parë në Bruxelles dhe kemi pas pastaj një deklaratë të Zotit Kurti ku fliste për kriminelet e luftës po dhe të pacës që në pushtet në Balkan. Kjo deklaratë u, ta themi në një farformi për mendimin tim, u interpretua negativisht nga opozita. Si keni parë deklaratën e Zotit Kurti, për kënde ka pas fjallën si pas jush, dhe gjithashtu të satë jonë komendet e juaj andaj deklaratëv të Zotit Ramush Haradina i cili në farforme a akuzon Zotin Kurti që është duke kry favor Serbis. Ma skandalozë që këmë dëgjuhën dhe njëherë për Zotit Haradina është kjo deklaratë, shumë e oltë, shumë nivellit tëtë, të cilës ka të bëjt fara asë me realitetin, asë me dëshirën e dikujë. Dëgja, për Zotin Kurti, edhe për gjithë neve ne e dim se në Balkan kënë njerë që u dheqin për shtetën të janë kriminal lufte. Ne nuk jemi shqiptarë kriminal lufte. Ne s'kemi shku kërkon të liftojmë e të bëjmë masakra në populatën e dikujë. Luftën shqiptare kemi zhvilluar në vend tunë, duke u mbrojtën nga një agresor i paparë ndër njëherë një sëri. Për shumë ju dini shumë mirë se cilë të janë funksionarët e lartë në Beograd. E dini shumë mirë cilë janë funksionarët e lartë në Bosën dhe Hercegovinën. Për shumë. Edhe së të tjerët për shumë cilë të janë në funksion. Mas pak të ka pas fjallën për Kosovën.
sepse si pezu ai të opozita munduat zoti Kurti po munduat opozita me zgjedh një shkas për të kritikuar po kjo kritikë është pa bazë unë nuk e mendoj se zoti Kurti ka pasur pretendim të tillë çysh pretendon opozita edhe është lash logjikës tina ne çdo herë kemi mbrojtur ushtrinë shqiptare të Kosovës si lëvizjeve të vendosje edhe unë mendoj se kjo është papranueshme për së cilin antar televizit dhe vendosje, e ju për shamull, e mos të folim për zotin Kurti që është qëndresa e fuqishme e ushtrisë shqiptare të Kosovës, e mbrojtur maksimalisht. Dhe ne kemi mujtë me shfrytëzua rastet edhe në fushat me arrestimin e disa njerëzve të cilët të janë që po mbahen në Hagë. Po nësë kemi dashtë ato, po e kemi mbrojtur. Dhe kemi bërë edhe dhe të bojmë gjithë shkat, që ato të qytetarët. Po qeveria nuk po i jap garancionet për më mbrojnë lirik këta që të akuzuan hapë. Unë nuk e ka ly pas kosht të jap garancionet qeveria Kosovës. Pa do të një jap apo jo? Unë e mendoj se në qafë se lyp garancionet do të me ditë për cilat pi ka lyp garancionet. Garancionet që më mbrojnë liri? E po tarë në të jo... Që i garanton që ata do të mund të imbroj shteti Kosovës të garantoj për vend që ndimi e tyre që ndrojtës. Tarë në garancionet janë të ndryshme, për shembull garancionin se kur të kërkoj shtyk ky kombëtar, është diçka tjetër. Po këtë për shembull. Këtë nuk ka asnjë problem asnjë qytetar apo asnjë or... Po kjo është baza e garancionit. Jo, se janë baza të tjera të garancionave që kërkojnë ata, se nuk është ajo vetëm kur të kërkosh me ta prua. Ajo është diçka shumë e thjeshtë dhe ajo japet pa asnjë problem. Po nuk e di për shembull që dikush e ka kërkuar nga kryeministri apo nga qeveria e Kosovës të japë garancion të tillë. Por nëse vjen garancion të tillë me dhënë se ata kur kanë apo kur kanë nevojë për të i shkuar përsëri në gjyqje, unë mendoj se çdo kryeminist e më së shumti prej tyre është edhe është Albin Kurti të jap garancion për ta. Por janë gjëra të tjera të cilat kur po flasim ne gjëra të tjera për çka e keni fjalë? Për ta e televizija tyre, mos komunikimi për shamo me njerës cilët janë dëshimtare, janë ato sanet e tjera të cilat lidhën në një proces, cilat nuk mund është të majshë në kontrol. Pas edhe unë me ndaj që Gjyqi Hagës nuk e kërkon një gjatë të tjilë. Gjyqi Hagës dëshkujtare, të akuzuarit se Gjyqi Hagës, ata kërkon bëjtjen? Mundësin për garancit për mbrojtjen liri? Po, garancion për mbrojtjen lirisë duhet të i përcakton Haga, gjyqi Hagës, jo të akuzurit. Sepse në qëfë se përshamu gjyqi Hagës thotë, okej, ne mundë më jonon të lirë, të mbrojnë lirirë, po dojmë garancion nga shteti, ajo është diçka tjetër. Dhe nësit të tilë, sigurisht, do të dalim dhjumë që se kërkua diqa tilë. Zoti Kurti tha që s'mojnë taj api kitë garancion? Si ka kërkua asë njerë. Pa e thad nuk ka drejt Kosova t'je e garancionet e tila. Unë me ndoj se zdo shtet për njerim që garanton që mund t'ja këthen kur i nëvëjitet për gjëgjë, unë me ndoj se duhet t'ja për një garancion që fse kërkohet dhe ka mënyrë ligjore mundësi me jo jep. Këtë pytjën e fundit për pjesën e parë se pas taj dhe donin të Mitrovica, është dhe më kujtu rrymën veri, 19 milion që pja paguim Sërbën veri, me vite me rallë, qeveria Kurti akuzon të qeveri tjera se po e bëjnë, ta themi një vëprim të tjilë gati se diskriminuese, gati se edhe korruptiv, ta që u mështu, dhe e bëri vetë prapë. Si është një këtë punë? Këtu është qështje politike, e cila edhe këtu janë ata ndërkëmtarë që ndërhyjnë, për arsye se është e pa drejt, e pa barabart, jo njerëzore, që shqiptarët të paguin rrymën, jo vetëm të vetën, po edhe të sërve. Plus shqiptarët në veri nuk janë të falur. Pastaj edhe pjesa e shqiptarët që janë në veri, në ton lumi tibër, nuk lirohen për pagesave të kecit, edhe pse paguin qeveria dhe për shqiptarët nuk paguin. Kjo është e pa drejt. Por në përgjithsi, çdo njeri që e hargjon, rrymën duhet me paguar. Dhe kjo politikë është duke ndjekur që sa vite. Unë e po shpresoj se ta i duhet marrë koha e fundit që ata më inkasua
dhe me ardhë drejt të pagesa se cilë të argjim që do të bëhet në çdo shtëpi. Unë përmendojnë që ose arritë Zoti Kurti, të cilën është duke bërë të pamundrën që të arrinë këtë, që të shtinë sërbet të paguen ujnë dhe rrymen, edhe në biturinat, atërë me ndajë se kjo pjesë mund me kone falur, që ose në një proces tjetër, në brana kësoj kohë që dhe ti ka mbetur, me i e fut në një proces të pagavë se cili shpenzu si rrymës elektrike në veri. Une nuk është të arsyshme që qeveria Kosovës të ndonë mas pari shqiptarë të sërpë në pjesën e verivë nga to lumi, dhe dyta nuk është të arsyshme për shemull që sërbet të mështë paguin rrymë shqiptarë të paguin edhe për sërbet. Kjo është aja cilë une e kam këtë mendim. Zoti Bahtiri, faleminderit për pjesën e parë. Pjesën e dytë do shkojmë po zbresim pak në qytet te pjesa e këtij dhe do të vazhdojmë atje të flasim për Mitrovicën dhe zgjedhjet lokale. Shikues nuk e ka nevojë të lëvizni, për juve vazhdon gjithçka më një herë. Agim, më ti mirë dhe këtu ka pak një atmosferë vere, ti i veshën bardhë, po më kryohet për shtypja, si ti ta kur shku në konferencë pa inkuadruve atër më ti. Po, dhe të thëmë edhe, kom pas thonë, si kur ti të do t'jem kryetari Mitrovicës, dhe sa duhen e. He, mirë, se qëllu mirë këtë punën e kryetarit Mitrovicës, a ke bo në aksë ndash? Po, kom bo... Qysh po dalin numrat në Mitrovicë? Kom bo vitin e kalumë në sëndash. E kim fjallë njëtë nëntorit, e pata po në duket? Po, a pate aty pa balotajë me balotajë kalimi? Isha 48%. Edhe ju e dëni se kryetari Bahtiri çdo herë ka qenë me 12-13% për ka fitu komunë e Mitrovicës. Ti e kryetar pa parti që e ke fitu Mitrovicën gjithë? Kështu që gjithë sondajë më qëtë ma poshtë që e rri. E që në për të thamë, po të garantoj se Mitrovicën do të ketë një kryetar i votuar nga 20.000 qytetarë. Paraksojnë ka qenë 17.000, tash do të shkojmë në 20.000 kohë. Kemi rritë, veç është pyetja kështu, kryetar pa parti ka qenë, nërderjush ka qenë kandidat jo AKR-s, për partia ka qenë e vogël dhe ti e bo kryetar. Tash po thëmë kjo, tash ki parti vetë vendosin. Atë që të vetë vendosja kandidat për kryetar Mitrovicës, a ke full, halo s'ka nominime? Onë me ndaj se pas një dilemë, unë do t'jam kandidat për e devizës vetë vendosin, se s'ka asë një arsye pëse më sëmqit. Po me gjithatë strukturat janë ato që marrë vendime, onë me ndaj se strukturat e ka në pasyrët pasër se kush e fitar Mitrovicën. Ka ndalë, ka qenë zedhët lokale, e keni edhe një koalicion, po zedhët lokale, Armin Muja që është kandidat nga Mitrovica, po thot që ka fitar shumë vota në Mitrovicë. A mundet aj me qenë kunder kandidati, jo kunder kandidati, mundet aj me qenë njëri ju i cili do të garoj të themi kështu në vetë vendosje për kësh me qenë kandidati jo për Mitrovicën? Jo vetë maj, po se cili që dëshëran me modë vetëm, letë vije këtu, dhe të shohim strukturat se si do të votojnë. Unë e dije se dikon mbi 85% janë përmuar dhe... 85% e strukturat Mitrovica, 85% e strukturat partis? Strukturat të Mitrovicës të partis, levizës vetë vendosë në Mitrovicë. Ata 15% që ja bënë me ditë me kanë njënë? Po, tani të nuk e dije, unë e mendoj se do të kanë... Se po mendova që janë 100% me ty? Po, tani të një kam cigur të 85%, po të mund me kohë dikosh me pasu edhe një mendim tjetër që unë e respektoj, sepse edhe Hazreti Muhammedi nuk e kam përkrat gjithë njerëzit, apo këmëtan. Shë që unë në kur nuk e mendoj që mund përkrat 100% njerëzit, por shumicën 2/3 i kam të pa diskutushme për kandidatë të Mitrovicës, dhe unë e mendoj se edhe Albini e ka të qartë këta dhe nuk kena problem në Mitrovicë. Duhet të kemi probleme në komunat të tjera, cilat jemi duke bo një punë të përbashkët për zidhjen e matë të mirëve që do të garojnë për komunat tjera. Kurse për Mitrovicë ka përfëndë? Përmenajt pa dhe pak të Mitrovica. Në koalicion qeveritar jeni në koalicion qeveritar, në qeveri jeni në koalicion me listën në Gudzë. I ka dhe ajo do përfaqësues nga Mitrovica. Vjosa është prezidente, nuk mund të me hynë gorë. Po që kanë që fëse bëhet një marveshje dhe të azom shkën, shkojmë me Faton Pecin. Ja, Mitrovica e ka një kryetar, do të ketë një kryetar dhe do t'i përfundon
ato të cilat duhet me përfunduar, sepse Mitrovica ju e dini se është qytet specifik, ka probleme të cilat I dini ju shumë mirë që I mbalafaqur prej 2014 së këndena, e ka një program të pa përfunduar për kufit administrativ ku ne gjindemi këtu, kur sërbet pretendojnë të marrë me lumë të ibre dhe këtë pjesë të bëjnë me ndërtesat të larta duke financuar nga Serbia dhe prurin e njerëzve nga Knini dhe nga ishë Jugoslavia për të vendosur këtu dhe Shqiptar. Dhe përthu që këto këtë kushtjetër asa të mpeci, asa armen muja, asë nej kushtjetër s'mune pengona? Duke parë vëllnetin e Serbve dhe qëndrëshmërin e Serbve dhe interesimin e Serbve që janë gjithë shka për të borë këto dhe nuk hezitojnë t'japin mjetët shumë të më dhaja, unë e mendoj se jam njeri I pranushëm për këto të balafaqohëm me to, sëpse mu s'ka parët që më blenë, a s'ka njeri që më friksanë. Dhe kjo është diska cila unë e mendoj se e kom në prioritet këtë pjesë të shëndroj në ato të cilë të është në pakun e atësarit, dhe kjo dheri sa nuk bëhat, unë nuk do të heku dorë për e kandidaturës për kryetarë të Mitrovicës, dhe unë e mendoj që Mitrovica këto e dhe zjarë zakon është mirë, dhe popli është komplet me mua, për arsy se une zdo herë, zdo punë që e kom bërë, kom bërë bashka me poplin, ju mullë në besin e qytetarëve, bashka kemi kryuar këtë infrastrukturë që e kemi bërë në zdo vend, në zdo cep, në zdo lagje, në zdo fshat, e kemi bërë për bashkët me qytetarët, jemi afer me qytetarët dhe mu qytetarët më kanë votua edhe në 2013, kur isha I panjuhur. Me bo, po thëmë, hipotetikisht komplet, që partia thët vetë vendosja, e ku kom dyherë kryetarë komune, me shfarë do arsytimi, po përvoj me një kandidat tjetër se I kena punë të mirë, I fitojmë zgjedhët, a del kandidat I pavarur me të arë puna? Unë e veç për du mi ju thëmë, se nuk matët kur zgjedhët... Me bo mështë e pas parti, a shka një pavarur? Veç për du me të rëguhe. Po thëmë, nuk duhet më bazua asë një herë në zgjedhët qëndrore se ndryshoj me zgjedhët lokale. Në zilët të qëndrore, 2017, Levizja Vetëvendosi ka pas 11.000 diska vota. Por në zilët lokale, ora nërë 5.000 vota. Kurse, unë si kandidat I akërës, jem shku në 8.600 vota. Dhe, fillë thomë se qytetarët janë me Agim Bahtirin, unë e dini se aja parti I ka pas 1.5%, as 2% jo, edhe kom fitua gjdo herë, jo tanët që nuk bëhat lafë për atë punë. Në tërë punë a heni pavarën, pykja ke. Une nuk kam nevojë. Se që shpeshën men me u dërzu nga kandidatura se ki? Jo, absolut, absolut. Unë do t'hi garë në strukturën që se dëshërojnë ata me kandidue, se cili qytarë ka të drejten, me status televizit dhe vendosje, strukturat vendosin, dhe une me mdoj se nuk kam nevojë në t'jam I pavarën, po t'jam të me krah për krah me Albin Kurtin për të borë matë mirën për Mitrovicën, sepse Mitrovica është qytet specifik dhe ka direkt lidhën me pjesën e verivt, I cilët duhet në pas një kryetar të fuqishëm dhe një kryetar të koordinuar me kryeministrin për të realizuar atë projektin ma dhurë që nga për dëshrujnë. Apo nga bjenë që në qofë se tri herë e merë Mitrovicën, nga kena pas bastionet të PDK-s, kena pas bastionet të AK-s Deçanin, Kena pas edhe bastionit LDK-s Agim Veliu I fundi që ka pas bastion. Apo I bjen që edhe nëse I herë garon edhe merë Mitrovicën për bëm bastion të Agim Bahtirit Mitrovicën, bastion personal, sa I parti me kom? Une nuk mëj me thonë se do tjetë bastion personali imi, por I gjithë qytetarve. Une nuk ndana për qytetarve. Une jam njeri qytetarve, I preku qytetarve, rrimi qytetarve dhe gjithë herë marrë vendimi qytetarve. Ja thasha më parë. Shtu që është bastion I qytetarve, cilët të mendimin dhe dëshirën e qytetarve që I përparan me një proces matë mirë të mushme që mëj. Dhe unë e besaj shumë se qytetarët jenë ata të cilët me takojnë gjithë ditë dhe më thujnë, kryetar, je I përshtatëshëm për të gjithë stresat cilat jetojnë në Mitrovicë dhe unë po shpresaj se këtu nuk të kemi asë I delim në drejtimin e fitusit të kësaj gare, kur I unë I këmë kalua garat të cilat kanë qenë me ma shumë peshë, me ma shumë sakrificë, me një përqindje shumë atë vogël, e jo tajtë me një ushtri të tërë, cila e ka Mitrovica, Levizit dhe Dëndosje, dhe kryetarin Bahtiri, cili gjithdo herë
njerëzit. Pyetja është a ka ushtrinë në jetë si zgjedhja nacionale edhe zgjedhja lokale, se thaj ka dallim. Po në çfarë për shembull, unë po foli për veten, çfarë në Mitrovicë kjo ndryshon, për arsye se unë di saktësisht që unë 17,000 vota i marr. Sakta, në rundën e parë. Ato si hupti kur ikit tuaj ata. Absolut. Çish mundesh me ditë zoti Bahtiri këtë punë? E di për arsye se unë çdo herë po foli me këtë pjesën tash që u bë një kombinim. Janë 17,000 vota. Në pjesën pa kombinim ta kërës, janë konë zdo herë 8,600 vota, cëllat janë konë të pa diskutushme për muë. Kurse me bashkëpunim me Levizën vendendosje, do të thëtë edhe me këtë pjesën e dame për Levizës Demokratikët Kosovës, unë i kam zdo herë 17,000 vota, që është startë. Orë po mendoj se saj radhe, me frima që ngritët, do të jetë 20,000 vota për kryetarin e arshëm Agim Bahtirit. Halo spedim të sakt këndë kushën kandidatët në zgjedhje komunale, po paraqitet dhe pritet në një farëforme që PDK të aqet Bedri Homzën. Atë mund, Bedri Homza? Unë e vëzë dhe të bëjnë një kërkes, nështë nuk realizot, për dëshira ime është kjo, që kretë grupet e partive politike, të latë jonë opozitë sot, le të bëhen bashkë. Je të i forë si Gjauko e Alvini? Jo, le të bëhen bashkë dhe të kanë tre prej tyre, dhe tret le të marrin vota dhe të bëhet e përbashkët. Po let... thus mundet me të mujtë Bedri Homza? Absolut kur hiq. As Bedri Homza e as kur. Ska mujtë as Kadria as Hashimi, më mujtë e po mund Bedri as vjen shpreje. Unë kam respekt për Bedrin, është një djalë, me ndoj që është ndërshëm dhe nuk kam as një hezitim të kam edhe mik, por në garë për Mitrovicë nuk ka kërkush që mund me fitu Mitrovicë. Gjithë të keni thonë se jam në garë për zgjedhje lokale, jam në garë me mujtë Shikin, me mujtë Kadrin, me mujtë Hashimin, tash Kadria Hashimi, se jam në garë politike, këndë me mujtë tash. Dëgjo, era të zezë... Dhe mos për ta bëmë kjo matë fështirë me mujtë, dhe i këndë. Absolut, jo. Absolut, unë të tash, kështë të qenë dëshire ime që të bëhen të tretë bashka dhe të im ledhen gjithë ata të im ledhen numrën e përbashkët dhe të zgjidhen ata kënë dojnë, pas zgjidhjeve të zgjidhen kënë dojnë kryetar, por unë për ju thamë se 62-3... A me historija Agim ka qenë që gjithu batë më bo bashkë me ty për me mujtë për dëkën në Mitrovicë? Jo, së është e vërtit. Kushtë të bobër? Lë dëka ju ka ndimu? Jo, që për të regaj, për shamë. Lë dëka ju ka ndimu? Në për dëkën, në ka dalë. Jo, për dëkën, jo. Ja, ja. Në 2013-ën Lë dëkën ka ndimu, po është sakt. Në 2017-ën kanë lidh koalicion të mshëft LDK, PDK, AK. Ai votuesi se kanë. Jo, nga. Po tash më fal. Se kanë gu votuesi. Strukturat e kanë pas, strukturat e kanë pas vendimin e prerjes që të lidhin koalicion. Për arsye se e kanë marr për vendimin. Jemi po drogaj. Kan pas lidhjen që PDK-ja te favorizon apo te voton kandidatin në Prishtinë te LDK-s, kurse në Mitrovicë të voton kandidatën e PDK-s. Ka qenë unike LDK-s? Jo, po s'ka qenë unike. Po marveshe ka qenë tijë. Dhe tani të une, ja, ka qenë unike për arsye se 600 vota më ka ikë mu PDK-ja në rundën e partë. Dhe taj të penë në nëmi e... Zjedhën e fundit, po në ato zjedhën. Zjedhën e fundit. Në të parat, fitur, keni benzikin i mbarë. Pastaj, shku penë në nëmi e 12,000 e diçka ka shkua PDK-ja. Nga i murë ato, nga LDK-ja i ka marrë, nga disa njerës të LDK-s. Po këtë formacion të lënë e këmë krijuar që e këmë do pjesën e LDK-s duke më bështetur mua, unë këmë arritë 17,000 vota. Eta është zotë i Bahtiri, se e përmende ma herët i kena do punë në komunat tjera mi përsaktu që është mi abo. A so komunat a mërmenja që i kam i fitu VV-ja? Unë mendoj, unë mendoj që do të jetë 23 komuna që do të marrë VV-ja. Këtë Kosovën. Apo dën që po mendon që s'do të lëni asnjë komunë gati kërkujt. Por unë mendoj se frima që u krijua në lëvizjen vendvendosje dhe dështimi i partive të cilat e kanë udhëheqë komunat, unë mendoj se qytetarët do të bëjnë ndryshime edhe në pjesën lokale, qysh ka bën ndryshimin edhe në pjesën qendrore. Çfarë nëse janë të kënaqur, që te pothuaj bojë s'kanë nevojë me bën ndryshim. Po dëgjoj, unë nuk kam nevojë me bën ndryshim pse. Njëtë na thonë edhe ata kanë kryetar të komunave. Unë nuk kam punuar kurrë në bazë partiake.
nuk kom punu asnjëherë as në punësim, as në punë, lagje apo në fshatra se cilës pjesë i takojnë ata apo cilës pjesë i takojnë ta. Unë nuk e di kush më ka qitë votën mu, cila lagje apo cilë fshat. Parashyrë se të gjithë më kanë votuar dhe unë kom bo barazi për të gjithë dhe infrastrukturën që kom bo për të gjithë pa dallim cilës parti i takojnë aja lagje apo ato fshatrat të cilët kanë votuar. Kështu që unë jam kanë gjithëherë njeri i qytetarve dhe unë njëra si njeri i qytetarve dhe si i tjilë do t'jam dërinë fund. Nga 7 qendrat kryesore, sa ta mërmendje që i kam i marë vetë vendosja? Unë e mendoj se Gjilani do t'mirët, Mitrovica s'ka asë në diskutim. Mitrovica më fole maherët. Po, Ferizaj do t'jetë i juni, Prishtina do t'jetë e junja, pas të diskutim, pasaj Podijeva, do t'jetë... Sërish Podijeva? E, ura? Sërish Podijeva në mërë? Po, sigurisht që po, se ne i kemë vitu mbi 50% si ka 6 pujdet sa është po, e zhjetë. Po, a the maherët që nuk do me thonë që... Lokale kam lokale kam fjallën, që ashtu ka qenë, për 6 pujdet, sa ka qenë atë 7 pujdet, nuk e di sa ka qenë votimi për kryetar të Podijevës, dhe unë bëndoj që qatë elektorat vetëm vjen të ushtu e jo të zvugluar. A me Mitrovicën pa balotash? Mitrovicën që përsin pa balotash e marrë. Prishtinën? Prishtina do tjetë mendoj që pa balotash, po me një pjesë të kufizume dikon 50-52 që aty do tjetë. A i keni pa kandidaturat të Prishtinës? Kurse në Mitrovicën për 1.6%. A i keni pa kandidaturat të Prishtinës pak? Da o të Haradinë, nga OK? Dhe përparim Ramath, një arkitekt që flitet nga LDK. Qysh e doken këto kandidatura? Aja bojnë fështirë Arben Vitis, që me gjazë dhe tjetë kandidat për kryeministër, me fitu pa balotash? Ne kemi para po dhe matë fështirë me pas kandidat në Lumir Abdigjikun, që letë ka pas pretendime me konë për kryetar, i kandidun për kryetar të Prishtinës, dhe ne kemi ba analizës që do të mbujmë. Kështë që tajit është dhe ma letë për me mbujtë, dhe unë mendoj se Arbeni do tjetë edhe mendoj se ja vlenë, unë e kom bisedua mërë të gjithë, po Arbeni më kalonë për shtipe më të mira që e kom dinë në njerë, me një përfasu stullën për të mira të qytarëve që laj i ka në kokë dhe në vizionë. Dhe unë mendoj se është një menagjerë, jashtë akonisht një. Mund të shëndrot në handicap, zotit vitia, qeverisja në minësi shëndetësis, po shohëm, vakcina halo një kokër blese kemë. Dhe gjo, për vakcina... Vakcesi vaksinimit po shkon gatë, nuk dhja e vaksinuti. Qërë, dhe gjo, vaksinat... Mos po i bëhet handicap në zë, në ngarë për zërë në pojë. Vetëm pa vaksina, vetëm merë të ashtë e rëmja drastike e infektimeve të cilat janë drita. Gjithë rëmja drastike? Ja, rëmja drastike për shumë... A pjallon Arbenit ato? Pa kujna? Atër kërë rëjtë, kujt pjallon? Edhe kërë kanë Arbeni në kurtin ne, qeverinë në kurtit ne, ka qenë me mira për gjithë ta qeverime. Pastaj këtu e kemi gjithë... Po me gjithë atë e qure, ne duhet me marë vendimet cilat duhet me pështu jetë njerëzve. Dhe kjo duhet me nalidh neve. E kemi vështira, përse kemi vështirë, është maj vështirë për shamull që të humpsh një antarë familjes, apo të ngujosh. Dhe ka pas humbja të antarët familjes, dhe e sa s'kemi vaksinime. Mos përbohet kjo borë. Unë e përmendoj se vaksinimi është duke vazhduar. Ju duhet me ditë se janë një kohë shkurë që e në orën pushtet. Duhet me ditë se shtetet tjera kanë investu për zbulimin e vaksionit për shamull. Kanë pas investime dhe ata sigurisht e marrin të partë. Kanë pas kontratat para se marrën. Po flasim para janë. Jo, po para janë po folin. Po para Serbia ka zbulu. Po me Serbia ka dhënë parë, Serbia ka dhënë parë, jetë ka dhënë. Jo, jo, edhe me ka investuar. Ka investuar para kohë në blerje, po. Dhe tajet e ne kemi një problem që unë mendoj që do të zgjidhemi dhe unë shumë shpejt pres që mbrana 7-8 muajve do të jenë dikon për mi 40% të vaksinuar. 80% ka thonë dhe në fund vitit qeveria Kurti. A është realist që kjo opcion se do në pak të vaksinimit? Unë e po mendoj, sigurisht ata i ka bërë... Ti e menager, më unë është menafor edhe për proces vaksinimit. Unë e po mendoj që fësi kanë bërë planet e duhora, edhe po shpesoj se po, edhe i kanë qitë, ja kanë qitë piken, si kur të pangujsh një bilet në shku në Tokio dhe dënë të destinacioni do të jetë në Tokio, është sigurisht edhe kjo do të jetë e tilë që unë e mendoj se Zotë Arben Vitia është një menagjar jashtë akon është i mirë dhe aj ka ditë që ka full dhe unë juroj sukses dhe pun të marë. E po thu, me pas kandidu Lumir Abdigjiku e këshit pas fështirë me mujta?
Po kol ma vështir, mendoj se lumiri ka një... A ju kesh mujt lumiri? Jo, s'kesh mujt me na mujt, po e shkon pak ma vështir. Me fitu pa balotaj? Po, e shkon ma vështir me fitu pa balotaj, se ishtu një angazhim shumë I malë, për shemë. Kurse me këto nuk e kena shumë problem. Po, tash kanë qërë varët kandidati cili është. Nuk është ma pytje se kush është në krytë qeverisë. Pyti është kush është kandidati për qëtë qytetë. Po, absolutisht. Dhe ta e të Lumiri ka qenë shumë ma favor. Se si Lumiri a bo një mirë, a ju bo një favor kështë që si Lumiri... Unë me ndoj se puna me modhë dhe me mirë është bo që Lumiri ta është e dheqë partin e Lidhës Demokratikët Kosovës dhe inkuadron njerës të devatëshum, njerës të ri, njerës të shkulluar dhe këtu të cilët në kanë vazhduar me bashkëpunimet të mbrapshta për një pozitë deri me tajt, shqyqër zotët, një largua, dhe mendoj se do t'je njerës të aftën që mendoj se do t'je diska e mirë edhe për partinë, po edhe vetë për Kosovë. Agim, falënderes shumë për intervjistën, mi intervjistë, kjo pjesë e shumë e bukur e qytetit, shihemi përbesoj hera tjera, ndoshtë edhe para zgjedhjeve, mas zgjedhjeve të lokale. Ju e dëni që unë jam shumë I hapur para qytetarëve dhe para medjave dhe fulla ato që mendoj, nuk ma impunon as kush, për fulla ato që mendoj vetë. Pak ke I rezervum të qështja qeverisë nacionale, prita që kime qenë pak ma I hapur, po ja ke njësë për bo kodrë partijak edhe të kam. Ju, në e di për shumë proceset cilat I kanë në hapsire në mbranshme, cilat nuk I din ende qytetarë dhe nuk I kanë po, po shpresoj se shumë herë, shumë shpejt, dhe në mujtë ashme, ju të shemë një dhe vetë sa mendojune. Përshëndes. Zotë mirë, kalonë mirë.